Këto pamje i përkasin tregut të qytetit të Lezhës, ndonse pak ditë nga viti i ri, numri i blerësve është tepër i ulët. Gjendja e vështirë ekonomike që po kalojnë shumë familje duket se është bërë shkak për këtë situatë. Qytetarët thonë se tregtarët po abuzojnë pasi çmimet janë rritur ndjeshëm këtë periudhë të fund vitit, duke u bërë të papërballueshme për ta. Prandaj familjes preken me dorë, 130.000 lekë kam pension, marroja punë, ku mi marrë? Ata i herë mu, i koncentrinë. 30.000 lekat. Rrimë si në djelë, manë. Shkena porë, në më qëri më rrimë dikë qërkot. Jënë për këpëllush, ma? Po, shkena mundë si më blimë, që me leke? Këmë këne lekë në pensionisët? Shmimet për festa, shumë shtrejt janë. Shumë shtrejt, nuk e shikon një gjitha. Nese zven shmime i herë, sa du në thonë. Sketa belkon, sa është molla, sa është protokolli. Vi me blejmë, si kur të mteke të thonë. Ashtë e pa përbalushme për ju? E pa përbalushme, pa punë jemi. Për ma ne s'ka ku shkonë. A përbalushme për ju? Ja. Janë shumë pa përbalushme që da mështë për fukaraj që s'ka njëri më punë, s'ka kokap, s'ka shkaban, janë këtë pa përbalushme. Paralelisht me tregun e qytetit, në këtë periudhë festash kanë lulëzuar dhe tregtarët ambulantë. Ata shesin në rrugë dhe trotuare, jashtë do kushti higjieno-sanitar, ndërkohë që konkurrojnë në mënyrë të pandershme tregtarët që paguajnë të gjitha taksat.